mendoj që është arsyeshme me ia fal se të ditë gjendjen ekonomike para pandemisë dhe mas pandemisë është arsyeshme me ia fal. Unë mendoj kur të thyen rregullat nuk duhet me u fal, duhet me u mësu popullata një herë për gjithmonë me ju përmbajt rregullave. Mos më thyen rregullat. Vallahi nëse jam me ia fal. Se unë tan kohën ju më ruit. Që mësë me bo një farë thymjet, lizjet e njëse, në tash me koni barabart me muhe që dikoj se ka njësë në rrëve. Normal që do t'ju folët. Kun në zonë që sënë kanë dollë, sënë kanë punu, sënë pa tjetër, do t'ju hikën.